Përshëndetje miqtë të dashur. E, jemi përsëri së bashku, por kam ndryshuar destinacion. Jam në veri të Shqipërisë, në Shkodër, në mes të bunës, mund të themi, megjithatë, vetë shefi i restorantit ku ne jemi këtu, Prince of Like, do të na spjegoj më mirë, e do të na thotë më mirë vendin se ku jemi. Sipas pamjeve që ju patë, është një vend i mrekullueshëm. Do të mbështetemi në traditën e Shkodrës, me peshkun dhe me diçka tjetër që do ta shohim së bashku. Jam këtu së bashku me shefin e kuzhinës, Fredin. Fredi, mirë se gjeta. Përshëndetje, mirë se ardhi. Si jeni? Mirë. Si dukeni? Mirë, faleminderit. Shumë mirë. Një vend i mrekullueshëm. Faleminderit. Lokali i jashtëzakonshëm. Faleminderit. Unë shpresoj që dhe pjatat tuaja të jenë të mrekullueshme. Ndonëse jam njohur në përmjet rrjeteve sociale, në miqësia ime me Fredi është Facebooku. Kështu është? Po, është e vërtet. Mirë, Fredi, që do bëjmë sot? Sot, si fillim, do të përgatisim një antipast vogël me lakër, kuqe, me pëshut thot, me mish viqit, me grana dhe rrupula, si fillim. Mrapa do bëjmë një krap në tjegull, që është tradicionale shkodrane, pastaj një njall me oriz. Po. Këto. Shumir, këto do bëjmë. Me sa kuptova unë nga biseda që bëjmë dhe më parë, më duket se nuk do qëndrojmë të kajo pjata tradicionale e krapit të Shkodrës. Do bëjmë diçka tjetër, apo jo? Jo, do ta bëjmë me krapin, do ta bëjmë tjegull. Dash diçka veçantë që e preferojnë shumë klientët tonë. Kjo është një veçanta, si të thuash, që nuk do të qëndrojmë atje. Edhe thjesht, edhe për njerëz në përshtëpi mund të jesh krejtë thjesht për mua. Që mund të përgatitet, mund të përgatitet mi fred. Mund të përgëzoj, ëh. Edhe jam shumë e lumtur që jam pranë teje. Shumë faleminderit, edhe unë jam i mirënjohës për ardhin tuaj këtu. Faleminderit. Atëherë mund të fillojmë fredi? Fill. Atëherë përgatisim antipastën e vogël. Me fileton e... Me fileto viqit, grana, lakën kuqe. Po. Ose lakër, si i thojnë në Tiranë, kurse na në Shkodër i thojmë lakën. Jo. Edhe prosciutto thot, grana. Mirë. Dhe marrim i gjithë lakërit. Fredi, ke shumë ka që punon të? Po, qysh sa hapë, unë e kam bo hapë në lokalit. Ashtu, a? Po. Po, shumë e thënë qysh sa hapë? Qysh se ka 8-9 mujë që është hapë lokali. Ashtu, a? Po. Se ta njështë hapë lokali? Po, është i... Ka pas një baza, po jo? Po, lokali ka kënë për para, është qysh në kohë, që di unë 14 vjetë, është di sa vjetë ka, këtë qysh në kohë për para. Po. Edhe, atër marim lakën, shtrojmë pak prosciutto thot. Po. Kja është prosciutto thot e viqit. Po. Atër marim i fje prosciutto viqit, filet viqit në falë. Filet o viqit, po. E presim hollë. Më falë pak. Po. E rajmë këtë pak. Pasi do e të këshu i freskët. Po, normal, normal. Kushe ljef mishin, dalën se... Po, pa tjere, pa tjere. Kushe pjesa me mire mishin. Dhe marim i fje rrugull. Pak grana. Kjo është sa për... Sa për antipast, sa për fillim. Një antipast, pasaj dojmë në thellë në traditën e shkodranëve, a? Po. Që në shvedi? Po. Mirë. Erenojmë gjithmon nga trasha. Qezim pak kryp. Po, për t'i dënë shien. Pak biber të frest. Unë përdojë i gjithë mund në biberin e freskë kur punoj. Po. E bëjmë direkto? Po. Nuk ka nevoj që të qëndrojë mishit të marinojës? Kja bëjtë në sekunda, dhe është për si për para qëllë, për me fillu
Më thon me pjatat e tjera. Po, normal. Me pjatat e tjera. Bukur. Bajmë një tjetër. Bajmë duke përgatitur një antipast, me cila përgatitet hepasere këtu në këtë lokal të mrekullueshëm, një surprizë, me thënë të vërtetën, që Fredi, apo më më këtëm Shef Fredi, Shef është fjallë e mollë, zonja Tifa, por hajtë mundonëm. Je shef, apo? Po mjemë shef, ja, po shef është fjallë e mollë. Të përket, do me thënë. Po, normal. Kështu që po përgatisim një antipast, dhe pasaj do të kalojmë në pjatat të tjera, që janë pjata e thamë tradicionale të Shkodrës. Si Fredi, si që më thamë dhe të tjerë, i qanë fare. Po hajtë. Kështu është, Fredi? Po më nuna, pa pak. Je shumë modest. Unë i ka marrë të dhënat para si të viktu, Fredi. Falënderit, edhe nga Shef Bledari, po, si më dha mundësime të postin në Shkodër. Po, dhe Bledi e surë. Atër, marim felderin. Vem felderin tikon në zirëm. Edhe mi pak vajullinit. Vajullinit e përdoj boshin e Sarandës gjithmonë. Se kam dhe manager nga Saranda, edhe i pëlqen boshi shumë. Shumë bukur. Dhe? Edhe, të sot skuqet pak voj, i vem... A, do t'i kalojmë në Tigan? Në Tigan. Edhe, është gati. Po. I kalojmë pak në Tigan. Po. Dhe pasaj do të qipojmë pjatën e përfunduar. Gjë fare thjesht. Kajt e thjesht. E shpejt edhe thjesht. Edhe shpejt edhe thjesht edhe shishme. Edhe shishme, pa tjetër. Besoj se vaja është zë ngrof, ose atë dze, si thëjmë në Shkodër. Po. Edhe vazhdojmë edhe skuqin. Po. Pa, në rajlë. Këta dojnë shumë pak. Alban. Albani është një dimës jam. Albani është një dimës jam i parë. Edhe këti ja besoj kuzhinën. Do të thotë, kur nuk është... Kur nuk jam unë është Albani. Albani është të pyet punës. Të përgjëtojmë, Albani. E kam një besushën në kuzhinë. Shumë bukur. Ashtë... Besushën për punën që përgjëtojmë. Pa, normal. Ashtë në matë besushën. Shumë. Qa kam unë këtu në staf. Stafin e kam komplet njërë, po përgjësi këtë e kam matë njërë. Më të dhe këtë e nësime, tani, se punën të bashkë e përgjësi. Se të nështë, e skuqim nga ona tjetër. Po. Normal dhe të skuqit një fje, se lakër a kuqë është pak e fort. E se fort, e dhe... Për të gjithë. Po, unë shikoj diqka shumë të veçantë këtu, Fredi. Se kemi bërë për shumë kapat antipasta të tjua. Po kjo diçka shumë vetë. Kjo është kombinimi kësaj. Kjo faktikisht dën radikë jo të kuqe. Po. Se radikë është më e butë. Por faktikisht këtu në Shkodër nuk është se ka gjithçka si në Tiranë ose në Europë, a kupton? Po. Edhe kam menu ku shko radikë apo? Po jo, edhe këto ne e konsumoj me të freskët. Po, normal. Në sallata të ndryshme po. Kjo për në pamin është ta duket, u që është kjo, lakra, a kuptan se të na dikur është lakna të nëharë me mishë e nëzija, kje pas një për, ka në vanë shumë alternativa, shumë të natyre. Kjo është një pjatë që i këni bërnu dhe vetë? Po. Edhe era dytë që e gatuj, në vanë, një në Shqipë, një këtë lokal edhe një lokal tjetër ku kam përnu. Kjo nuk ka nevojë shumë për dekor. Po. I gjithë sallatë thjesht, edhe kjo është gati për të servirë. Në këtë formë? Po. Në këtë formë. Do të thënë as të pritet, as të, ëh? Fredi? Jo, ja, s'ka nevojë për kurrë tjetër. As të pritet. Mirë. Kjo s'ka nevojë. Kush? Një antipast e thjesht. Po. Fare thjesht, por në përmbajtjen e saj ka vlerë. Po. Ka vlerë. Është normal se i viçit që ka vlerat e veta, gjithashtu kombinon prosciutto, edhe rrugulla dhe grana. Kryp biber, kush tjetër? Edhe kryp biber, po, mirë, shumë bukur. Në përgjithësi unë nuk përdori shumë erza, vetëm krypin e biberin, që edhe biberin me kanë gjithmonë i freskët. Po shkodran ti përdorin erza? I përdorin, po unë sigurisht nuk i përdorin. Po mirë, më majdanuese këtë gjëra, po këtu nuk i shkon. A ke parasysh? Dakor. Si bëjnë shumë kuzhinier për shembull gjithë konfusin në vigetin, edhe kur bëjnë amelcina. Unë atë vigetin nuk e përdor. Hajde ku bëjnë amelcina. Shumë mirë. Tani do kalojmë në një pjatë tjetër. Atëherë përpara po përgatisim krapin tjegull. Po. Si nimësi e Albanit do ta përgatisin me shumë dashuri edhe qetësi.
Hajde, Alban, vazhdo. Pra do të bëjmë krapin do pa. Në një mënyrë tjetër. Në mënyrë tjetër. Jo në krejt krejt thjesht. Në atë formën që pa, jo tavë, në tavë e bën gjithë kush. Tradicionale. Po, edhe në tjetër është diçka karakteristike e Shkodrës, është e veçantë. Po. Në rregull? Atë marrim pak domate të freskëta. Shumë mirë. Albani sa vjetë ka që punon? Ka, baja ke ko. Po në vjetë, ha? Në të ardhme në venin në punë shtu, do t'ja besoj Albani. Ashtu, po. Pa kudër të fres, domate. Hudër është si mas dëshirës. Po. Por mund pëlqen me aqit. Po. Pa këqep. Tani, ne të themi kush e bën të shishme, cilët janë elementet që e bën të shishme. Ja dhe hudra... është ndrysh ajo që mund të kemi të shishme. Janë të trija kombinojnë bashkë dhe i shkojnë krapit shumë. Shumë. A ke prasysh, nuk ashtë të thanë se do të përdore gjithë kun, por në përgjithësi hudra i shkojnë. Po. A ke prasysh. Dikush nuk kush e ka in ashtu mundet me lan vetëm kokrë edhe hek mrapa nga mbas pjekjes. Por mua pëlqen më për me aqit kështu tani. Si dohet aroma gjithkohë. Kjo është shija e vërtet. Po. Dhe marrim çep. Kur kam qenë në Shkodër, se kam qenë ca vite në Shkodër. Po. Dhe kur isha fëmijë mbaj mend se unë e kam pas gjithmonë shumë me dëshirë. Vazhdo. Dhe mbaj mend kur bëj. Merr shefi po si. Tava e krapit Fredi. Shef Alban atje. Merr krypën. Ajo, shiko, Fredi nuk më dëgjon fare, ëh. Po. Nuk më dëgjon fare. Po ti je shumë mirë. Dëgjoj. Kur bënte e zonja shtëpisë Shkodrania, që bënte tavën e krapit, e mbaj mend si tash. Në një gigant të madh. Po. Ne kam thënë një herë tjetër, më duket, në studio. Kur kam qenë në një gigant të madh para se ta vendose në tavë, Fredi, më fal pak. Ata vinte në uthull. Që venin e bardh, të lutem, më fal. Po. Edhe po. Do të më tregu pak për vështirësi. Jo, karënci, aty... jo karënci. Apo pikërisht po, por atë s'm thati Fredi nuk më dëgjon. Atë aty më në shkon i pak vajullirit. Po. Edhe si thonë edhe bosh Sarandës, se menaxherin e kena nga Saranda dhe i pëlqen shumë vojullinit. Edhe pak vojullit edhe verë të bardhë. Edhe kryp biber, kur që atjet edhe i gjatë dhafinit ose lare, që i thonë në Shkodër. Po, si i thonë ju kësaj? Larë. Larë? Po, me gjullet të rajë i thonë dafin. Dafin, pra? Po, po na i thonë larë. Po, ja, unë kam dhe një ka qëvoj se... Për që kjo në Shkodër? Se pas kam gjetë. Ashtë. Shumë mirë. Në regullë. Mirë. Atere, Albani mund të marim pranë atë tjegullë. Pa, ja, i thotë që në spostohu pak nga ishim të full bashkë. Po, të marim pranë, të shojim edhe njerë, po. Për kurios që na ndjekin, edhe po. E shojim këtë tjegullë, dhe shumë karakteristike. Po, është diqa veçanë. Po. Përbërësit janë domatet fresta, ose mullatarta, si i thojnë Shkodër, mësit në Shkodër, mullatarta, qep, edhe hudër. Edhe dafinën. Gjithë larit. Dafini thot zonja Tefta, kryp biber. Mirë, shumë. Edhe vazhdojmë. Tani që do bëjmë? Tash vazhdojmë Albani. Tani vazhdojmë Albani. Që kërë ka krapin e kërë. Me po. E marinon për parë me kryp biber. Sa kërë është kërë? Kërë ka qenë 7 kilë shë gjysë. 7 kilë. Krapi du të me kanë sa ma i malla që ma i mirë. Normal du të me kanë 1.5 kilësh për mu përdojnë në për lokale. Të lokale që i bajnë tavë dhe... Edhe në shpimë, kemi qefë në ta kemi... Pa, normal në shpimë bajët e mundësia si ke ose kushtet ku e banë. Ake, pra syshë, nuk mund është përthanë edhe në shpimë. Se në shpimë është a ke sobën e vogël, nuk mund banë. Kurse këto kemi furë gjigande... Atër e vendosë për. Edhe shërbimi bëhet këtu, a? Këtu, ishtu si është. Po, pra, shumë. E majnojmë edhe pak me vajullinit. Një mrekulli. Do t'a shojmë, do t'a provojmë. Po, atër, edhe që marim e fusim në furë me drumë. Po, kemi jetu dhe verë, në? Pa, pa, i qik verë të barë. Po, vazhdo, Alban. Mirë, në furë me drumë, po, bukur. Në rëndën, vazhdo. Ja, u bë dhe një pjatë tjetër me krapë. Kja është një pjatë e thjesht e shpejt. Po, ne menduam që të bëjmë të pjatë që është disi e veçantë, pasi njihemi të gjithë me tavën e krapit që bëhet me mjellin, me qepët, me... Pa, ka shumë njëra se bëhet tava krapit, shamu bëhet edhe me qepe, me salce, me hudër, me kaxhanë, por faktikisht unë, kur e bëj, e bëj vesh me domatet fresta. Kur e bëj unë. Pa salcë fare? Pa salcë fare. Pa salcë fare. Aja është përmenimin të mashtë originalit të avkrabit. Po. Për mu. Ajo. Atër ka dyku shtot... Po pse tu për mu? Për mu. Pse tu për mu? Për mu se... Ka një origin që thua për mu. Ka se ashtë originalit dhe ashtë bio i 100%.
Kurse salca, si përdojnë në përshpia, është koncentrat, e qa është e? Koncentrat. A më kuptan? Si me pi... Edhe me domate të freskëta bio, mund të përgatisim salca. Mund të përgatisim, po të gjithë nuk i kanë në ushtat të kushtet. Po. Mirë. Alban, futim furrë.